Mirdita, jemi sot së bashku për të prezentuar Zotin Edmond Agjinasto si koordinatorin e Partisë Lirisë për programin politik të Partisë Lirisë që do të miratohet në konventën e ardhshme brenda muajit shtator, i cili do të reflektoj edhe prioritetet kryesore të kësaj force të re politike në gjithë kontekstin e ri të zhvillimeve jo vetëm në vend dhe njëkohësisht që do të konkretizoj të gjithë filozofinë e saj. Po kështu, besoj se është shumë i qartë mesazhi që solli domosdoshmërinë e kësaj force të re politike në skenën politike shqiptare dhe gjithashtu edhe tre prioritetet e saj kryesore, të cilat i theksoj edhe njëherë janë i pari referendumi, i dyti referendumi, i treti referendumi. Sepse referendumi do tjetë triumfi i qytetarëve mbi kapjen e shtetit pabesisht, që nga bërja vendit me kushtetut e në vimësi duke shkatruar kushtetutën dhe duke mos e respektuar atë në mënyrë të qëllimshme për të qenë sot në këtë situatë kaq të fortë të pasigurisë kushtetuese, juridike, sociale, ekonomike, që është edhe nxitja kryesore e largimit të trinjve dhe të forcave më krijuese të shoqërisë sonë. Ndaj do të doja të japja fjalën në Zotit Agjinasto, i cili është një personalitet i njohur, e angazhuar që nga themelimi i ish lëvizje socialiste për integrim dhe me shumë eksperiencë ka punuar më parë dhe për programin e ish lësisë dhe jam i sigur se ai së bashku edhe me shumë personalitetet të tjera, jo vetëm që janë bashkuar Partisë Lirisë, për dhe që do të vazhdojnë të bashkojnë, për edhe shumë të tjerë që nuk është domosdoshme të bashkohen Partisë Lirisë, por që e shohin atë si një mundësi që të kontribuojnë me idet e tyre, me kritikat e tyre, me sugjerimet e tyre për të mirën e vendit, jam i sigur që ai do të bashkëpunoj në mënyrë shumë të suksesshme.